regjistrohu në aplikacionin e lojalitetit dhe përfito zbritje. Mishviçi i brinjve ose i qafës me koska kilogrami 3,99, mishi bar 2 kilogram 6,79, ullin të zi 1,59, red drain 7,79 cent, detergjent për roba 3 kilogram 2,99, setepsia për mbëlsir 3 cop 5,99, trenirka për fëmi 4,79. Shkarko aplikacionin Falas dhe përfito zbritje nga oferta tona.